Kemi në hapësirën e intervistës, do të analizojmë vendimin për konfiskimin e radiotelevizionit Ora nga shteti dhe gjithashtu do të flasim për pikpyetjet që ngrihen për vijimsinë e punës dhe për lirinë e shprehjes, që është edhe parimi themeltar i gazetarisë. Kam një lidhje të drejtë për drejtë me Skype, redaktorin e Rilindjes Demokratike, zotin Bledi Kasmi. Zoti Kasmi, ju përshëndes dhe ju falenderoj shumë për këtë komunikim. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Si keni ndjekur zhvillimet në radiotelevizionin Ora? Nga sot, radiotelevizioni Ora është nën administrim shtetëror dhe për te asaj që po ndodh me vendimin e gjykatës, çfarë do të thotë kjo për median? Në radhë parë do duaj që të analizoj situatën që kemi arritur, që ka arritur televizioni Ora dhe në të pikë. Në të rrishë nuk jam juris, po si gazetar ka ndjekur me shumë shqetësim dhe me shumë kuriozitet atë çfarë ka ndodhur me televizionin Ora, pra në çështën e sekuestrimit dhe nga sekuestrimi tashmë në konfiskimin e gjithë televizionit dhe një pasurive të pronarit të saj. Jam munduar të gjej arsyen sepse është bërë ky konfiskim, sepse përse kemi arritur në hapin e fundit të marrë nga ana e drejtësisë. Kam kërkuar të gjej arsyen juridike në cilën është bazuar shteti për të bërë këtë konfiskim. Dhe të them të tërë nga pasur vështirë të gjej qovë dhe një vendim gjykate, jo vetëm shqiptar, por dhe ato jashtë Shqipërisë të cilët të kenë dënuar pronarin e televizionit Ora News me vendim të formës prerë për një trafik të caktuar mbi bazën e të cilit më pas të merren vendimet të tila sekuestrime dhe konfiskimi. Nuk ka sot asnjë vendim, asnjë drejtësie, asë në Itali, asë në Turqi, që të kemi një bazë juridike të pranueshme për të pranuar që vërtet kjo pasuri është ngritur mbi paratë e trafiqeve. Është vërtet që ka pasur disa ndalime, ose një, mos gaboj, një ndalim të pronarit të këtij televizioni diku në Turqi, për para 20 vitesh, ndoshta mos më tepër, dhe mbi bazën e këtij ndalimi nuk ka pasur dënim të formës prej nga drejtësia e vendit për këtë njerëz. Atëherë, mbi çfarë baze kjo drejtësi e sotme ka marrë një vendim për bllokuar dhe konfiskuar komplet televizionin? Pra kjo është e pakuptueshme përse ka ndodhur. Mirë, atëherë në momentin që ne flasim për një drejtësi të reformuar, vetëm mbi bazën e dyshimeve, sepse këtu fillon problemi. Problemi nuk është vetëm këtë radio televizionin Ora. Po, patjetër. Këtu preken liritë dhe të drejtat civile të çdo qytetari. Nëse një njeri, kushdo qoftë ai, mbi bazën e një dyshimi, i merret shtëpia, i merret pasuria, i merret prona, kjo nuk është drejtësi. Kjo është një drejtësi e ngjashme me atë që kemi pasur në kohën e diktaturës, ku shpallesh armiku i brendshëm apo armiku i jashtëm, dhe mbi bazën e këtyre akuzave dhe këtyre dyshimeve pastaj merreshin dhe sekuestroheshin pronat. Pra nuk është çështje vetëm një televizioni, është çështje e njerëzve, drejtave të njerëzit, por çdo qytetar i këtij vendi. Kjo është problemi. Nuk mund të shohim thjesht si çështje vetëm një televizion, nuk mund të shohim thjesht si çështje gazetarësh, por si çështje civile, çështje individuale të secilit prej nesh. Mbi bazën e njëjtave dyshime, secili prej nesh nesër pas nesër mbi bazën e këtij precedenti dhe këtyre dyshimeve që nuk janë të çuditshme, ne duhet pranojmë që të marrë prona kujdo, të sekuestrohet pasuria kujdo. A kuptoni çfarë situatë jemi? Po mirë, duke analizuar rrethana, duke qenë se kjo situatë e gjitha vjen 6 muaj para zgjedhjeve vendore, ndërkohë ne flasim për gjykata të reformuara, flasim për reformën në drejtësi. Mendoni që ka prapavi politike ky vendim? Gjithçka është politike, nuk bëhet fjalë asgjë tjetër përveç se një vendimi arbitrar të një partie shtet e cila ka uzurpuar sot të gjitha pushtetet, të gjitha institucionet. Sot nuk kemi më drejtësi pavarur, ajo funksionon thjesht si një vegël në duar të regjimit për të penalizuar kundërshtarët politik. E provoj më parë me Agon Çenë, e kemi një precedent. Po. Dhe ne sot, dhe ne në atë kohë reaguam, por nuk reaguam ashtu siç duhet të reagohet. Dhe sot kemi arritur ke Ora News, u konfiskua një tejo televizion, i cili vetëm e vetëm për shkak të mdhefe dhe hakmarës politike të Arion Veljejt apo të Edi Ramës. Dhe nuk do jeti fundit, nëse ne nuk reagojmë po prapë, që ofësi gazetarë, që ofësi qytetarë. Pra po thoni që... Do jetë televizion i fundi që do të mjë. Sikur nuk ishte Agon Çenë i fundi që unë gëllë. Është një mesaj që do tjetë kjo një precedent i rezikshëm? Pa tjetë që është një precedent shumë i rezikshëm. Është kryu me Agon Çenë,
Po vazhdojmë tashmë me Ora News-in dhe në agendën e qeverisë është një tjetër televizion që do të pasojë më pas. Dhe ju e dini shumë mirë se çfarë ka ndodhur me News24 gjatë javëve të kaluara. Janë procedura, presioni, shantazhi që regjimi bën në prag të fushatës elektorale sepse e di që është i humbur. E di që kanë betejën e humbur nëse do të jetë me kushtet e lirisë fjalës, nëse zgjedhjet do shkohet me kushtet normale. Ka të humbur apo zgjedhje. Dhe fillon shantazhi, fillon presioni, fillon mbylljen e gojës, mbyll televizionet kritike, akuzon liderët e opozitës me akuza falso, i qonë në prokurori apo në gjykatë me akuza qesharake, pra kemi një lloj vendose të një lloj regjimi, i cili sot nuk është i ngjashëm tipik me atë që kemi pasur për para viteve 90, por ka ardhur duke u reformuar, duke u moderuar, duke u bërë një regjim autokratik i ngjashëm atë të Rusisë apo të Kinës komuniste, ku në duke ekziston një lloj ekonomie tregu, i lihet një lloj hapësire biznesit vogël sa të siguroj çapën e bukës aty. Dhe pastaj pjesa tjetër e lirive dhe drejtave të njeriu nuk ekziston më. Nuk ekziston më bind të drejtat politike, bind liria e votës, ka rënë gjitha këtu në këtë vend. Nuk është çështë vetëm e televizionit ora, kjo është vetëm një lloj valmi që ka shpërthyer. Por tashmë ajo duhet të jetë, do të kemi një lloj sensibilizimi të gjithë opinionit, sepse kjo nuk është çështje vetëm një televizioni, çështje as e gazetarëve, as e gazetarëve. Si ka qenë në fakt sensibilizimi deri tani? Nuk ka ende një reagim nga organizatat në mbrojtje të medias, nga ana tjetër televizionet apo mediat që e kanë publikuar lajmin kanë qenë disi të tërhequra. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh sepse edhe ne si gazetarë dëshmorë kemi humbur atë staturën dhe mirëfillt një gazetari, se çfarë duhet të jetë gazetari. Pjesa më e madhe sot e gazetarëve janë kthyer vetëm thjesht në punëtor media, që marrin rroga, shkojnë në shtëpi dhe nuk e kuptojnë se ç'është gazetaria, nuk e kuptojnë se ç'është misioni që janë gazetar. Nuk e kuptojnë se cili është forca e pushtetit që ata kanë. Po nga ana tjetër kemi edhe një pushtet tash që ka një regjim se vetë ka uzurpuar të gjitha pushtetet dhe nuk lejon askënd të reagojë. Një topitje të shoqërisë. Shikoni që ndodh sot. 724.000 shqiptarë janë larguar këto 9 vite. A kuptoni se çdo të 724.000 shqiptarë larguar brenda 9 vitesh, i thon 25% e popullsisë ketë emigruar, ketë larguar. Dhe ky nuk është thjesht emigrim. Ky është pastrim etnik. Dhe vonë po qënohet të qëndrojnë vetëm patronazhistët, qëndrojnë vetëm administrara që kontrollohet për tyre dhe largohen gjithë tjerë. Nuk kanë nevojë këto për shqiptarë sepse do të cilën sklevër nga Bangladesh apo nga vende të tjera, siç thot ky zotëria që është akoma në krye të qeverisë. Ja. Është shumë e thellë se sa një sekuestrim një mediave apo një televizion. Zoti Kasmi, janë të kërcënuar nga pushteti mediat që po refuzojnë të pasqyrojnë atë që po ndodh sot me radio televizionin Ora? Mediat nuk ka humbur koncepti i mediave të pavarur, ka humbur koncepti i mediave, mediat janë kthyer thjesht në biznese të pronarëve të cilët punsojnë punëtorët e mediave. Dhe kjo është arsyeja, të gjithë pushtetin ekonomik sot e ka ndorë qeveria, nuk ka biznes që të funksionoj si një farë biznesi që të sponsorizoj media. Por është regjimi, është qeveria e cila ka kapur ekonomin dhe mban edhe një pjesë të medjave me honorare duke i kapur dhe duke i orientuar ata politikisht. Ata media të tjera të cilat nuk i kap dot, pastaj i sulmon dhe i çon drejt mbylljes, drejt sekuestrimit, drejt konfiskimit me akuza krejt qesharake. Vetëm për dyshime, e kuptonin? Mhm. Atë mbyllet një media, konfiskohet një televizion vetëm në akuzën e dyshimeve. Pra, shon kryeministri te ky njeri dhe i konfiskohet pasuria. Nëse mund burgosën, nuk keni kampë internime, se dhe mund të internoj. Nuk duhet parë thjesht dhe vetëm si një rast i shkëputur. Është një vazhdimësi e këtyre vendimeve arbitrare që janë marrë në kohë dhe vazhdojnë të merren. Dhe nëse nuk do të ketë reagim tani do të jetë shumë vonë. Televizionet do të afiktojë të drejtën e tij gjykatën e Strasburgut siç e fitoi Agonçeno. Do paguajmë prap 100 milionë euro të tjera nga taksat e shqiptarëve për të shkuar për të plotësuar
dëshia dhe oreksit e këtij njeriu. Ëh. Ministri në fakt thotë që nuk ka media që përkrahin qeverinë. Pardon? Kryeministri në fakt thotë që nuk ka media që përkrahin qeverinë apo mbulojnë le të themi punën e saj. Ku jemi? Në çfarë rrethanash bëhet sot gazetaria në fakt? Ju e përmendët dhe analizuat një pjesë, por përkundër kësaj deklarate, ku qëndrojmë? Rama synon eliminimin e të gjithë mediave opozitare. Unë jam përfaqësues një media si Rrimina Demokratike, e para media opozitare ndaj diktaturës komuniste. Dhe ky sapo erdhi në pushtet në vitin 2013 nga sulmet kryesore që ndërmori nisi me këtë gazetë. Edhe për shkak të asaj që përfaqësonte kjo media. Për shkak të asaj që përfaqësonte. Dhe sulmoi dhe kërkoi mbylljen e saj. Më pas, kaloi në media me radhë, media, sot nuk kemi as, kemi reduktuar media. Nuk janë më ato media që kemi pasur për para 13 vjetësh. Media është typi shkuar për thyrës e eliminuar fare. Typi shkuar nuk ekziston më. Nuk ka mundësi në bjetese më. Tani ka kaluar ke media, ke radio televizionet, ka kaluar ke edhe mos të qudisi, që një ditë bukur të fikë dhe interneti. Dhe të kthejmë si që është regjimi Iranit sot. Në këto, për masa po thoni do të shkojmë nëse nuk do të ketë reagim? Pikrisht, dhe sot nuk kemi këtu, do të avancoj, pa tine që do të avancoj, por ne nuk kemi sot këtu për të qarë, sepse nëse bëjmë qaramanin këtë do regjimi, nëse në shikon të dobet, a i këtë domë. Nëse a i në shikon të përgjumër, nëse në shikon të përullër, a i në vëshkimi, në akoma më keshë. Çfarë do ndodhë në fakt sepse është një betejë, pushteti dhe media? Kush e fiton këtë betejë? Por nuk është, e keni gabim, nuk është thjesht betejë e pushtetit me media. Është betejë e regjimit me shoqërinë. Ose ne do t'i lëmë peng këto njerëz që kemi fituar 32 vite më parë, ose do t'i rimarrin prapë. Ky është problemi. Nuk është thjesht betejë e pushtetit dhe media. Është regjim shoqërinë. Ose do dorëzohemi dhe do ikim gjithë, ose do fillojmë betejë dhe do të rimarrim njerëzit që kemi humbur gjatë këtyre pak viteve. Betejë pushteti në kuptimin media përballë qeverisë. Do? Betejë pushteti në kuptimin media përballë qeverisë. Media përballë qeverisë e ka nuk mund ta fitojë në kushtet që jemi ne sot. Asnjëherë. E keni gabim. Asnjë media, sikur bëhen të gjithë media bashkë nuk e fitojnë këtë betejë ndaj këtij regjimi. Sepse i ka kapur gjitha pushtetet, ti nuk e ku e kërkon drejtën tënde. Ku do e kërkosh drejtën tënde? Do e kërkosh në prokurori. Prokuroria është vetëm një vegël dhe instrument i regjimit. Do e kërkosh në gjykatë. Gjykata është po siç e keni provuar dhe ju, është instrument dhe vegël i regjimit. Cilat janë instrumentet për ta fituar betejën? Cilat janë në fakt? Është vetëm rrugë, e vetëm rrugë është protesta, protesta dhe vetëm protesta. Nuk ka rrugë tjetër. Ose do fillohet një betejë masive e të gjithë shoqërisë, e të gjithë shqiptarëve kundër regjimit, ose ne do të mbetemi peng i këtij regjimi. Pra po thoni një reagim i fort social. Reagim i fort social dhe politik. Nuk është me 12 nëndorë është paralajmëruar një protestë. Nuk është thjesht një protestë politike e një partie të caktuar, jo. Është protestë për liritë dhe të drejtat e secilit për nesh, e secilit për jush. Dhe çdo gazetar ka detyrën që të bëhet pjesë e kësaj proteste. Çdo gazetar duhet të japi kohën dhe mundësinë dhe të kuptojë dhe të analizojë sepse është e rëndësishme kjo protestë. Nuk është vetëm 12 nëndorë. Unë uroj që të mos mbaroj, të vazhdoj, të jemi vazhdim. Është vetëm fillimi. Po ne gjithë do të sensibilizojmë njëri tjetrin se këtu nëse ne çaravitemi, nëse ne ulim kokën, nëse ne nënshtrohemi, ky regjim nuk do të largohet kurrë. Dhe nuk merret me drejta të kufizuar, me drejtën një gazete, me drejtën një televizion, apo drejtën një radio. Këto janë vetëm shembuj për të parë se ku ka degraduar sot kjo lloj demokracia në duke, kjo demokraci fasadë që kemi ne. Unë do doja t'ju pyesja edhe nga pikpamja e politikës editoriale, sepse e di që e zgjeruan problemin dhe për ta parë ashtu siç është realisht në fakt si një kërcënim serioz për lirinë e shtypit, por brenda për brenda radio televizionit ora, tani që ka ardhur një administrator shtetëror dhe që deklaron që nuk do të ketë ndikim në politikën editoriale.
A është në fakt e mundur që të bëhen lajme të pavarura, gazetarë të punojnë si të pavarur në një situatë të tillë? Është absurde dhe qesharake të shikosh sot që administrator një televizioni kthehet figurë që drejtoi falimentimin e firmën piramidale dhe orientoi që gjithë zhvatjen e pasurive të këtyre firmave piramidale për llogaritje një grushti të vogël njerëzish të pushtetit të atërshëm. Është qesharake. Shohësh sot arapin e firmave piramidale të jetë arapi që drejton edhe media, është administrator i mediave që ka uzurpuar qeveria dhe regjimin. Nuk ka gjë më qesharake. Si mund të ushtroni ju aktivitetin sot? Çfarë aktivitete do të ushtroni nesër, pas nesër, ku ju nuk do të keni burime më financimi? Ai ishte administratori, pa ai nuk do t'ju ushtej ju. Ai do t'ju lirë rrugëve ju, do t'a mbyllë atë televizion. Ai nuk është interesuar të administrojë siç ishte një administrator privat më parë, që të marrë reklama apo të ketë mjetet që siguron media për të përmbush ato angazhime që kanë ndaj gazetarëve dhe gjithë trupës mediatike aty. Ai është interesuar ta mbyllat. E qëllimi real është ky, mbyllja e një zëri opozitar. Pa tjetër mbyllja e një zëri opozitar, një zëri kritik. Dhe pse bëhet tani, ka thash, është vetëm në prag të zgjedhjeve. Kanë frikën e 14 majit. E dinë që do të humin në 14 maj dhe kërkojnë ta mbajnë pushtetin me çdo lloj mjete dhe me çdo lloj forme, me çdo lloj mënyre antidemokratike. Duke i mbyllë gojë mediave, duke i mbyllë gojë në opozitës, duke i dhënë shantazhin presion liderëve të opozitës. Kjo është regjimi që kemi në sot. Dhe ky është regjim që duhet përmes jo të thjesht me intervista, por me protesta. Intervistat janë vetëm një pjesë e një instrumenti të vogël reagimit dhe sensibilizimit qytetar. Po mbi të gjitha ne duhet sensibilizojmë të gjithë shoqërinë për protestën e 12 dhe atë që duhet ndodhi më pas. Presioni do të jetë kjo opozita që mos ndalet kurrë këto protestat mos ndalen. Po të vazhdojmë. Opozitën e keni parë që ka reaguar fort për këtë çështje? Në fakt të Radio Televizioni Ora ka qenë gjithmonë aty për të mbështetur çdo kauzë që ka ngritur opozita. Sot, kur Radio Televizioni Ora është në konfiskim, çfarë ndodh? Nuk duhet kishte një reagim më të fortë nga ana e opozitës, mendon? Opozita ka bërë reagime, lideri i opozitës ka bërë reagimet e veta, ka edhe më lart se dje ka treguar dhe atë çfarë ka ndodhur realisht në presionet dhe shandazhet që janë bërë pronarët e televizionit Ora. Ka pasur reagime mediatike, ka pasur reagime me intervista, reagimet kanë qenë çfarë reagimi tjetër mund të bëhet për momentin? A mund të protestohet? Nëse do duhet protestonit në radhë parë, do të ishit ju gazetarë dhe ora e televizionit Ora. Të gjithë trupa juaj aty. Pastaj do të ishte një sensibilizim dhe një solidarizim që do të kishte nga ne të gjithë gazetarët e tjerë. Fatkeqësisht nuk ndodh. I ka humbur nervi kësaj shoqërie. Dhe i ka humbur nervi kësaj shoqërie sepse nuk protestohet, nuk reagohet në padrejtësive. Asnjë nuk keni protestuar. As ne nuk jemi solidarizuar ashtu siç duhet solidarizoheshim me ju në këtë rast. Pa ditur që kemi radhën ne të tjerë mbas Ora News-it. Ka humbur nervi. Në nervi humbet kur nuk reagohet. Është vetëm çështje nervi apo është çështje intimidimi apo ka edhe elemente të tjerë që ndikojnë? Patjetër të gjitha janë, të gjitha janë përfshirë. Të gjitha janë përfshirë, po unë mendoj se kjo shoqëri ka vrarë frikën një herë në vitin 1990. Duke pasur përballë të gjithë strukturën e aparatin kriminal të diktaturës. Dhe sot nuk e ka frikë njëri këtë regjim. Jeni të sigurt për këtë? Nuk e ka askush frikë. Ju e pa protestën në shtatë korrikut. Se çfarë madhështie kishte ajo protestë. Dhe do të habiteni se me 12 nëntor do të jetë dy fishi atyre protestuesve. Gjykoni që do të ketë një pjesëmarrje të madhe, masive në protestën e nëntorit, 10 nëntorit? Pjesëmarrja jashtëzakonisht shumë e madhe, është detyrë secilit për ne të ndërgjegjësojmë opinionin për rëndësinë e kësaj proteste. Nuk është protestë që bëhet për një parti, për një individ, për një grupim të caktuar. Është një protestë që bëhet për të mbrojtur qeveritë dhe drejtat tona. Është bindse protesta që organizohet nga ana e opozitës, pra deri ku mund ta çojë përballjen me pushtetin dhe me qeverinë, sepse janë organizuar në vijimësi protesta dhe qeveria Rama vazhdon të qëndrojë në pushtet prej 9 vitesh. Unë po them, po flas për
opozita dhe Partia Demokratike do rithemeluar sepse nuk do të hyjë historive të kaluarës. Janë histori jo shumë të mira dhe jo shumë atraktive për të rikthyer prapë atyre. Po më flas për këtë Parti Demokratike do rithemeluar sot dhe po ju kujtoj se e jemi me kushtet dhe një strategji politike e cilën unë e shoh të ngjashme me atë të vitit 1990. Po çmontuar diktaturën në atë kohë, duheshin protestat, dhe protestat ishin sa fragmentare, aq dhe masive. Dakor, po duhet të ketë një frym. Unë jam shumë dakord me këtë që thon ju, po duhet të ketë një frym që ti çoj protestat në atë nivel. A është kjo frym? A e ka zoti Berisha e përcjell këtë frym sot? Po jo e pasi çfarë ndodhi me foltorët. Jo e pasi se si Partia Demokratike krijoi frym brenda vetes vet në pak javë, në pak muaj. Dhe në kushtet terrori, në kushtet të jashtëzakonshme presionesh edhe kërcënimesh. E demokratët të ngritën dhe morën Partinë Demokratike. Ashtu si që morën Partinë Demokratike, shqiptarët sot nesër pas nesër do të marrin në një strategji do të marrin dhe Shqipërinë. Jeni bindur për këtë? Dakor, dhe ka një pesimizëm, ka patjetër që ka një pesimizëm, njerëzit nuk janë motivuar, njerëzit kanë humbur orientimin politik, nuk kanë më besim. Janë të gjitha këto të përfshira, sepse ajo që ka ndodhur është kozgjatja e pushtetit i cili tashmë ka kapur të gjitha institucionet. Ka dhe një përçarje ama brenda Partisë Demokratike që nëse do të vijë një vendim gjykate, sa mund të ndikoj? Nuk ekziston asnjë përçarje brenda Partisë Demokratike. Ka disa deputerë të cilët janë larguar nga Partia Demokratike, ka disa të tjerë që mendojnë që mund të vinë këtu me negociata. Partia Demokratike është rikthyer mbi bazën atij modeli demokratik të cilët do të funksionojë që duhet të funksionojë çdo forcë politike, që është vota. Nuk ka kthim pas nga vota në negociata, bisedime, trueza apo gjëra të tilla të cilat anashkalojnë themelin e demokracisë që është vota e lirë. Prandaj u them, nuk ka absolutisht asnjë krizë. Dhe ju e keni parë që ju e jeni të ndëgjeshëm se baza e Partisë Demokratike është një dhe e vetme. Janë interesat e disa individëve të kapur nga pushteti, të kapur nga qeveria, të kapur nga regjimi, të cilët mendojnë që mund të marrin peng vulën e demokratëve. Pra mendoni që këto interesa nuk do kenë një ndikim të madh, le të themi, në gjithë këtë strategji të re të protestave që po përpiqet të orientojë Partia Demokratike dhe partitë e tjera në fakt opozitare tani në nëntor? Absolutisht asnjë lloj ndikimi nuk do të kenë. Zero ndikim do ketë ky grup, sepse është e qartë, është mjaft e dukshme në sytë të gjithë demokratëve, të gjithë shqiptarëve që ata janë një grup i vogël që është punon për llogaritë Ramës. Zoti Kasmi, ju falenderoj shumë edhe njëherë për mundësinë e intervistës. Edhe për intervistën.